Vjen për një bilardo? Mirëmbrëma, përshëndetje miq të Bilardos. Sonte do të flas në këtë pjesë të programit për aktualitetin politik dhe më mirë se sa me një njohës të këtij aktualiteti, por jo vetëm, edhe të filozofisë politike në përgjithësi. Unë e preferoj shumë kur e dëgjoj atë së largu. Fitim Zekthi është me mua sot në studio. Faleminderit zoti Zekthi. Unë do të quaj profesionalisht një politolog, nuk e di nëse të përshtatet apo jo, po më pëlqen të vendos në këtë këndvështrim. Jo, unë të falenderoj, është sfiduese të jesh i ftuar i jot, është dhe kënaqësi politolog. Nuk e di, e meritoj dot apo jo këtë gjë. Unë jam i pedagog i shkencës politike, po. Po gjithsesi mua më pëlqen ta cilësoj kështu për shkak se ajo që servir si koncept dhe mendim në studio dhe hapësira publike dhe televizive, mua më vjen gati vërtet si një filozofi e një politologu perfekt dhe që është i konturuar më së miri. Më thënë drejtën, e dëgjuar nga ty, mu më kënaqë sepse ju jeni, sikur të thash, njëri i fisëm dhe elegant i medias shqiptare që nga vitet 1997-1999. Nuk doja ta kthenim këtë në një bisedë qokash, por më besoj që e kam sinqertë. Do ishte aktor para publikut të thonë këtë gjë, po. Vjoj me njëherë me atë që ka unë paralajmërova. Situata politike duket se është tani më shumë dimensionale me aksionet që po ndodhin në të gjitha kuptimet. Kur them aksion, po ndodhin ngjarje politike, po ndodhin ngjarje ndërtesi që lidhen me politikën. Natyrisht, së fundi kemi një ndryshim në radhët të opozitës ku vula e shumë diskutuar, e shumë debatuar, shkoi përsëri tek Sali Berisha, pra rikthehemi në pikën zero, në ndecja 105 u kthye në bazë, nëse mund të përdor një metaforë komunizmi, pasi edhe vetë Berisha në mendësinë e tij, në fokusin tim, nuk i shpëton dot reminiscencave të konceptit të filozofik të Stalinit. Unë lidh me Stalinin nga mënyra, jo si diktator, po nga forma edhe koncepti se si luan politikisht, pra të çon ty këtu, pastaj thotë kush të tha ty të shkosh këtu, pastaj fut këtë që të godasi ty, janë këto skemat intriguese të Berishës. Tani më thuaj pak çfarë po ndodh në politikën shqiptare. Në po në ramë të gjërë fare, në gjykimin tim, politika shqiptare është totalisht e depolitizuar. Që do të thotë, shumica qeverisë e kryesisë së Rama nuk mund t'i humbë zgjedhjet, dhe për këtë arsye nuk mban përgjegjësi para votuesit shqiptar dhe nuk jep llogari votuesit shqiptar, sepse nuk mund t'i humbë zgjedhjet. Asnjëherë sa kohë ka një opozitë të tillë përballë, se kjo sa po thatë juve. Kjo opozitë gjithashtu nuk mund filloj kur zgjedhjet dhe kjo nuk mban përgjegjësi para votuesit vet, sepse votuesi vet çfarë do të bëjë kjo opozitë? Kështu që në këtë aspekt është komplet e depolitizuar. Jemi dy dreza paralele. Ky është koncept i Pierre Manet, një filozof francez, i cili thotë që sot në botë po shfaqet një situatë depolitizuese kudo nëpër disa vende. Për shembull, marrim rastin e vende ku ka ekstremizëm. Do të them, AFD-ja në Gjermani nuk fiton kurrë, është më apo nuk fiton dot kurrë. Sepse AFD-ja në Gjermani zëvendësoi pak a shumë partinë e dytë, doli partia e dytë, por ama nuk mund të fitojë dot kurrë. Në këtë kushte kur dy parti thotë ai. Më fal, për gjithë njerëzit se ne të dy e dimë, AFD-ja është ekstremi i djathtë në Gjermani, po. Partia Maximilian Krah, po. Dhe që në një kuptim shihet si pasardhëse e konceptit të naziskimve ose një filozofie të së djathtë pra, ekstreme. Pra, në momentin që në një vend të caktuar dy formacionet bazë politike, pozita dhe opozita e kanë të pamundur pozita të humbë dhe opozita të fitoj, atëherë këto janë të depolitizuar. Duke si dënim kështu siç e thua, sikur janë të dënuar që një palë të rinë pushtet dhe një palë të rinë opozitë. Kjo është fakt, edhe në këto kushte kryeministri Rama në Shqipëri nuk është më politik, sepse nuk jep llogari para zgjedhjes, sepse nuk mund të humbë zgjedhjet. Dhe ish kryeministri Berisha gjithashtu nuk është më politik, sepse nuk mund të fitojë të zgjedhjet. Më fal, pyetje, kjo është rastësore apo qëllimore? Unë mendoj që kjo nuk është rastësore, Shqipëria në këtë aspekt ka një problem tjetër më të madh se kaq. Cili është problemi? Problemi është që sistemi jon politik shqiptar është një neopatrimonializëm ku krimi organizuar, biznesi klientelist dhe politika 33 vjeçare, një trashëgimi 33 vjeçare ka marrë nën kontroll çdo lloj krize tjetër të vendit dhe në këto kushte pozita dhe opozita janë pjesë të një sistem. Pra mbaj veprojnë thua, nuk diskutohet fare. Edhe pa patur një pakt mirëfillt, pra është nuk një pakt i nënkuptuar ose i mirëkuptuar. Nuk kanë pakt.
por pakti është i nënkuptuar, pse e cila është pozita e opozita në këtë aspekt i shërben një habitatin natyror, i shëmbullon një ku janë armiq me njëri tjetrin, por duan që të rrinë në kohabitate, sepse çdo kohabitat është duke të dy. E thënë në fjalë të tjera, liqeni i orit, po themi, ose një pyll. Pra liqeni i orit, trofta e ha Koranin. Por po thatë liqeni, është duke të dyja. Pra ato që të dyja kanë interes të ekzistojnë, të ekzistojnë liqeni, ose në një pyll, ku diun vel pra e ha, po themi ketrin. Por të dyja duan që të ekzistojë habitati pylli. Pra në këto kushte, Kryeministri Rama dhe Ish-Kryeministri Berisha mund të jenë kundërshtar, por janë dhe alat për jetë a vdekje me njëri tjetrin. Pra do bëjnë gjithçka që të mbajnë gjallë të habitat, pra të mbajnë gjallë këtë status quo, këtë sistem politik shqiptar neopatrimonialist, ku krimi organizuar, biznesi klientelist dhe trashëgimia jetore politike janë komponentet ose tre këmbët. Po thua që është dialektikë gjithë kjo që po ndodh në kuptimin e një koncepti. Absolutisht, absolutisht. Absolutisht. Shikoj, ne kemi shumë qartë, nëse do kishim një opozitë alternativë të vërtetë qeverisë. Kjo nuk është izoluar ndërkombëtarisht. Kjo nuk është pjesë e trashëgimisë 33 vjeçare, pra që ka zaptuar vendin aty, edhe që ofron, po themi, lojalitet para publikut shqiptar në luftën e krimit, në korrupsionit dhe përkra luftën e bën spaku, te Rama do bindje nesër. Praktikisht i bindje që të ofronte edhe vërtetësi, edhe krijonte frymëbesimin natyrisht. Opozita një armë ka, nuk ka asnjë tjetër. Besimin. Vetëm besimin, dhe besimin kryetorit moralit. Shiko, Vaclav Havel i tha dikur, jo regjimi si Ramës, por regjimi komuniste si ai i çekisë kohës, rrezon vetëm duke living in truth ai. Ti jetosh me të vërtetën. Okay. Po jeton me të vërtetën, po se të vërtetën do e mundesh të harrohesh, e sigurt. Ama kur ti ke një gjithë ditën, ti herë thu Denisin kriminal, pastaj thu me Denisin në Kamalat do mund regjimin. Herë thu Denisin trafikant fermash, pastaj thu fitimi është trafikant ku diun gomonesh, edhe pastaj i bën alat. Ti nuk je di ku fillon dhe ku mbaron pastaj. Ti nuk je më në politikë, ti je depolitizuar, nuk fiton më kurrë. Okej, okay, kuptoj. Kjo është situata në Shqipëri. Unë në rolin në rolin modest, le të themi, të pozitës ku jemi sot të dy, pra në rolin që ju keni sot përballë meje, shumë kohë përpara thoja afërsisht të njëjta gjëra siç po thoni ju sot dhe atëherë më thonin që ti relativizon gjërat dhe barazon të pabarazueshmet. Pra praktikisht barazosh Ramën me Berishën e pakonceptueshme. Dhe në fakt nga të dy krahat ndodhte kjo punë, sepse edhe Rama thoshte si të mund të barazosh mua me Berishën për shembull ose mund të barazoni, pavarësisht se e thoshte në publik këtë gjë. Pra Rama vet kërkonte të thoshte opinionit publik që unë s'jam Berisha. Ndoshta ai edhe e beson që s'është si Berisha ose mund mos jetë si Berisha, por në një kuptim logjika ose përfundimi në një ekuacion del po 9, le të themi. S'ka rëndësi rrugët se ngacojnë. E rëndësishme është produkti është një lloj. Produkti është një lloj. Konkluzioni është njësoj. Ajo që dua të them është që si shpjegohet që më vjen mirë që ka zëra, se mund mos kishte fare zëra dhe mendim, si puna konkluzioneve që ju keni arritur. Po si ka mundësi që ka kaq pak mendime të kthjellta që të shohin me koshiencë të vërtetën në sy? Unë mendoj që ka shumë njerëz që shohin të gjitha e besojnë, disa edhe e thonë. Nuk e thonë sepse ky lloj sistemi në tërësi përpiqet që ta bëjë të pamundur thonjen e vërtetës gjërsisht. I korrollon njerëz, disa i paguon, disa i blen, disa nuk e lejon ta thonë gjën. Shikoj, ne duke qenë në vend i varfër, ne kemi nevoja bazike. Edhe ju, edhe unë, ne dy mbajmë me rrogën, rrogë që janë rroga realisht modeste apo jo. Ne po të na marrësh rrogën, mu për shkak, po të largosh nga puna. Unë do kemi rrisi shumë të mëdha të paguaj gjërat elementare për të jetuar. Nuk jeton. Kjo gjë për të gjithë. Pra në këtë kushte sistemi politik mund ta lejoj tek tu që thotë vërtet apo nuk e lejon që ajo të bëhet e zëshme e madhe. Dhe shumë njerëz edhe e shohin dhe e besojnë. Por duke thënë kur ato gjithashtu, gjithashtu kjo lloj politike, kjo lloj dialektike që thatë ju, është shumë polarizuese. Pra konflikti është ekstrem në dukje. Por në substancë, po nuk ka konflikt fare substancë, por në dukje është konflikt, duke qenë konflikt shumë i madh, ky ç'a bën? Nuk e lejon zërat e arsyeshëm të flasin. Po do një zërat e arsyeshëm të flasë. Po. Ai zërat e do anatemohet, i shërben këtij apo i shërben atij ose si ajo thon ju. Gjithmonë një llosesh. Pra, ka se ka problem. Kur ka një kur ka në dukje një konflikt të madh politik në dukje. Okay. Gjuha është radikale nga dyja palët, okay. Atëherë nuk ka më në vend për gjuha racionale, sepse gjuha racionale do anatemohet. Kështu që ka dy fshësi pra. Edhe shikoj me fjalë të tjera, një teoricien një francez Jean Baudrillard thotë, ndoshta ajo quhet implosion of the meaning, pra, si thon shpërthim së brendshëm i kuptimit të gjërave. Këta e relativizojnë. Kur thuhet një gjë e rëndësishme vërtet, kur thuhet në këto, përpiqen ta relativizojnë. Që ta nënçmojnë ose ta ulin. Prodhojnë ngjarje tjetër, prodhojnë ngjarje tjetër, për ditë prodhojnë ngjarje, prodhohet i pamundësi informacioni, aq e madhe, në atë ditë, sa që ajo e vërteta humbet. Si puna e kësaj fushës biliardës, do të thonë, një gur mund të jetë e vërteta, katër gur të tjerë janë zhurma dhe zhurma bën.
do doja të të pyesja, nuk më ka rënë rasti që ta dëgjoj ose si më thon ta ndjej shpesh këtë lloj teze ose diskutimi. Paralel me këto 30 vite, pra paralel me politikën, unë mendoj që për analogji, ne kemi humbur për shembull edhe nocionin që në gjykatë të ketë një gjyq real. Pra që palët, natyrisht nuk themi 100%, po kryesisht nuk ndodh një proces gjyqësor ku palët konfrontohen mbi argument. Pra mbi logjikën e të kundërtave. Arsyeja ime kundër tëndes dhe në fund të fare vendos gjykata. Në këtë sens, pyetja që më vjen natyrshëm është kjo. A e mësuam neve të bënim politikë dhe rrugës filluam të bëjmë hile se s'duam bëjmë politikë, siç mund dim të bëjmë gjyq, po s'duam bëjmë gjyq se kishim sekser lëkun? Se un kam përshtypjen që më duket se nuk kemi mësuar akoma të bëjmë politikë. Po para se të mësojmë që të bëjmë politikë, mësuam hilet se si mos bëjmë politikë dhe të bëjmë sikur bëjmë politikë. Klasa jonë politike, ne jemi shumë i qartë, ne nuk do klasa jonë politike, pra edhe pozitë dhe opozitë nuk bëjnë politikë, janë antipolitik në kuptimin teorik të fjalës. Çfarë është antipolitika? Antipolitika është kur ti thu, o unë o bjerë vdis, unë kam vërtetën absolute, do bëhet kjo që them unë dhe s'ka. Ajo që thotë është totalisht e pamundur dhe e pavërtetë. Dhe ashtu. Kurse politika është negociate përditshme dhe vazhdueshme, duke njohur që ti je i kufizuar, se njeriu për definicion është i kufizuar. Unë mund të jem socialist, ju jeni konservator, ai është liberal, ai është edhe ne, unë kam 40%, ti ke 45, unë nuk mund të them që objervi se edhe jo, jemi në negociat vazhdueshme, ti mbron interes aktuar, brenda bindjeve tuaja, unë mbron interes brenda bindjeve të mia, edhe ne do përpiqemi të negociojmë dhe të arrijmë atë që mund të arrijmë më mirë për vendin, bënda parimet tona. Kjo është politika. Politika është negociat duke përnuar që je kufizuar që nuk e arrin kurrë atë që do plotësisht, sepse ka të tjerë që duan një gjë që nuk e do ti. Po kjo është kjo ajo politika. Që duhet. Kurse kjo është ajo që duhet. Ata tonë, tash unë po kanë me, ai pretendon ai del atje thotë që është kështu edhe pik, bjerë vdes edhe del Solmon me leva, me tolla, me gurë, të shan, të hyn krevat, shan nga nana, shan nga baba, bën gjithçka sepse ai ka pretendime absolute që ai gëzon me vetën vërtetën absolute. Këto janë pretendime në fakt që janë i çik jo mëra natyrës normale njerëzore. Pra kjo është antipolitika. Atë në Shqipëri ne jemi në antipolitik. Tani pra thënë atë që thotë ju që e mësum rrugës ose mësum rrugës. Shiko. Teorikisht ne ram pra ne dolën komunizmi vitin 1991. Ra shteti, pra, si thon, policia, ushtria, gjykata, prokuroritë dhe të gjitha institucionet bazë shtetit të dikurshëm u rrezuan dhe po ngriti çka re. Në këtë moment, thotë një teoricin e njohur Francis Fukuyama, njerëzit janë pak më të hedhur në shoqëri, çuna njerëz caktuar që janë më të shkathët, do merren o me biznes ndershëm, o me biznes pandershëm. Sa i qesh më shkathi, merr pasuri për me risk. Edhe fillon ata që donin merren me diçka të pandershme, o duke shit një hashash, o duke shit një njeri në Itali, duke trafikuar një femër, një prostitutë, diçka tjetër, edhe duke grumbulluar para. Fillet po shteti është shumë i dobët sepse po ngri nga e para, korruptoi policin, pastaj shefin e policit, pastaj shefin e shefit, pastaj deputeti, rritën e pikën e sotme. Pra, procesi thot Fukuyama ka mbrritur në këtë moment gradualisht, derisa shteti akaparohet plotësisht nga krimi dhe biznesi klientelist. Dhe politika është vetëm një komponente e rëndomt në këtë treshe. Pra, Shqipëria sot nuk drejtohet nga partia politike, hol. Partia politike është një komponente e drejtimit, po sistemi ka partitë politike, krimin organizuar dhe biznesin klientelist. Kur them biznes klientelist, kur them biznes klientelist, ai që merr koncesione dhe tendra, ai që ka ato gjëra të mëdha, sepse ai ndikon vendimarrjen, kupton? Pra, kjo ka ndodhur në këtë mënyrë. Kështu që rrugës ne tani çfarë mësojmë ne? Njerëz të thjeshtë nuk mësojnë dot gjithçka, njerëz të thjeshtë u dorëzohen dhe ranë në këtë lloj dinamike. Pranuan po s'kan ç'bëjnë. Në shtrimin pra, u pranuan në farmën e rrugës. Kurse lidhet me sistemin gjyqësor, sistemi gjyqësor ishte jo, e bëra unë për analogjia për t'i dhënë kuptim. Ashtu është, sepse edhe sistemi gjyqësor filloi të ngrihet nga e para në Hodyshin, mbi 80 vjetrën, po mbi një gjë të re, edhe duke qenë i dobët ranën kontrollin e tyre gradualisht derisa u bë edhe ai shumë i inkriminuar duke pjesë e këtij lloj mekanizmi gjigant e këtij sistemi neopatrimonialist që kontrollon gjithë të jetën e vendit. Tani ndodhi një gjë në 2015-ën. Shtetet Bashkuara të Amerikës ndërhyjnë, financuan, ndihmuan për krahën ndryshime kushtuese për reformën e drejtësisë në Shqipëri. Në këtë moment politika shqiptare psoi dy konvulsione gjigante. Edhe aty është këtu është thelbi i krizës sot. Se do të pyesja për këtë gjë, vot ndërhyjnë. Si Kryesi Rama kuptoi që ajo gjë nuk ndalet. Atëherë, duke qenë se kjo rrymë e madhe nuk ndalet, po hyn në rrymë dhe mund ta kap, sa mund të kap. Pjesa tjetër nuk diti që tha kjo do më përmbys, duhet të mund dal dolin do mund do të mundom ta bllokoj. Dolin sulm po. Unë mendoj që në këtë moment u pozicionua në këtë formë. Partia Demokratike e Shqipërisë për fat keq nuk arriti të sillet siç duhet në opozitë në këtë moment. Pra, nuk e tej mungoi nuhatja politike, intuita politike për të qasur. Do të thotë, nuk mungoi nuhatja, por nuk kishte fuqi, ishte e korruptuar. Okay. Kuptimi e korruptuar në kuptimin moral fjalës, po të thotë që ndjen tendra, ishte e pafuqishme mendërisht për të
lejuar ishte e dehur nga korrupsioni që i kishte ndodhur. Po priste që të rrim këtu ku jemi, të kalzojë drama të rrim ne, edhe nuk mund pranonin që të vinte një reformë drejtësi që të mund të verifikonte këta sekretarisën këta, edhe ku gjetën këta virat, ku gjetën këta me radhë me ato gjëra që mund disa prej tyre, po të gjithë. Pra drejtuesi kryesor. Disa prej tyre. Edhe partia substanca bërthama që kontrollonte Partia Demokratike ishte bërë një po themi një truk në 2013. Humbi zgjedhjet thellë. Mund të ishte parti shumë mirë, nuk ka problem, po humbi zgjedhjet. Dhe ku humbi zgjedhjet, ti do mash pajisit do ndryshosh në mënyrë radikale. Pse humbi zgjedhjet do shohësh ajo pasqyrë vetëm. Ajo ndryshoi vetëm kryetarin në mënyrë formale. Nuk ndryshoi leadershipin, pra ekipin drejtues. Nuk ndryshoi gjuhën, mendsinë. Asgjë. Ndryshoi vetëm kryetarin në mënyrë formale. Edhe ndenjën pushtet po njëtë ekip. Edhe tha, do rrim ne, do presim që të kalzohet Rama. Që është po sot. Patjetër. Po ajo është ai ekip është ende. Sepse nuk donte të shikonte cilët jemi ne, nuk donte të bënte reform, nuk donte të ndryshonte edhe nuk donte më rëndësishmja të verifikohej nga drejtësia. Atëherë çfarë ndodhi? Duke qenë i trembur, nuk pati fuqinë të reagojë siç duhet, të kaloi vetën e vet, u po i ta bllokoi reformën e drejtësi. Çfarë bëri? Gjëja e parë filloi të kundërshtojë ato projekte. Jo sot, jo nesër, sot nesër, derisa u bë një çadër në bulevard. U vonon komisionin e vetingut u bën, po me pak vones, pastaj çfarë ndodhi? Në momentin që këtë duhet ta them, në momentin që u zëvendësua prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla me Arta Markun, në atë moment reforma e drejtësisë në Shqipëri mori një rrugë të pakthyeshme pas, sepse prokurori i përgjithshëm në asaj kohe kishte bllokuar formimin e KED-s për shkak të dërgimit anëtarëve. Duke ndërruar ai, tani reforma hyn në rrugë të pandarshme. Në këtë moment Partia Demokratike e Shqipërisë ta digjë mandatet. Pra, zgjodhin rrugë radikale, kishte rruga, u bën dy lëvizje paralele. Sa ishte rruga thjesht e bllokimit, ajsa mund të bllokojë fondin. Pra, e thënë fjalë tjera. Kryeministri Rama, po, u mendoj që me atë lëvizje, PD-ja mendonte që mund të çonte vendin dhe zgjedhjet parakoshme. Pati ashtu mendonte. Me ide që mund të krijohet një krizë shumë e fortë. Eksakt, ai ishte synimi. Dhe pra, ky qëllimi final ky ishte, pra me rrugë bllokoi dhe reforma, vinim dhe pushtet. Eksakt. Pra, i gjithë kalkulimi pastaj doli gabim. Politik i kryeministit Rama nga 2015 udhëhiqje nga të qenit në anën e reformës në mënyrë që ta kapim reformën. Ndërsa Partia Demokratike kërkonte që ti dilte në mënyrë që ta pengonte sa të mund ta pengonte në mënyrë që të mos verifikoi vetë këtë gjë. Reforma ecën ngadalë për hir të vërtetës, ecën shumë ngadalë dhe sot sepse ka presione të jashtëzakonshme, sepse sistemi politik ky habitati natyror është bërë i gjithë bashkë për ta penguar reformën, sepse për herë të parë në Shqipëri në 33 vite ka një strukturë e cila po jeton ata që nuk janë natyrë kurrë në jetë në vendi. Në fakt, me thënë. Edhe ajo strukturë sot është më e anatemuara nga sistemi politik, nga qeveria. Dhe kjo na tregon që po bën diçka që ka besim. Patjetër, ka një lloj rezistenca e sistemit politik shumë e madhe. Sepse sistemi politik nuk kërkon të verifikohet. Nuk kërkon të verifikohet. Sepse neve nuk e dija ndajm këtë opinion bash, po ne gjithmonë promovojmë atë që s'bëjmë. Pra ne predikojmë gjithmonë në një mënyrë shumë hipokrite, në moralin më të lartë mundshëm, dhe ndërkohë ashtu është, po pse ndodh kjo? I gjithë ky, kur them e gjithë shoqëria, nuk kam se këta njerëz janë sot këtu që i kemi ne pas vetes. Në fakt janë pasqyrë shoqërisë, po nuk diskutohet kjo. S'mund të ndajmë jam dakord me ju që këta janë refleksioni i gjendjes tonë sociale shoqërore si koncepti se si ne mendojmë veten në mënyrë. Jam shumë dakord, por ma përgjithësia këtyre është shumë herë më e lartë se atyre njerëzve të gjetën terrenin dhe e përdorën. Jam dakord pra se domethënë sigurisht që unë e ndaj me ju idenë që gjendja shoqërore e jona si popull dhe formë mendësia është kjo e tilla, por njerëz të thjeshtë, parësisht që mund të jenë ata që i kanë prodhuar këtë realitet, janë njerëz pafajshëm. Janë në hallin e vet të ditshëm. Po. I luftojnë për bukën e gojës. Absolutisht po. Absolutisht. Pra, sado që të jenë pjesë e këtij lloji realiteti që prodhon këta, policia aty është zero, policia aty është shumë e lartë. Këta i kanë përdorur, i kanë vjedhur, i kanë masakruar. Do ishte gabim fatal bëja shenjën e barazimit. Edhe këta i kanë detyruar njerëzit të ikin nga sy të këmbët. Ti nga sytë këmbët, realisht do unë... Po sepse dekadenca dhe neveria e bërë në një loj miksit së bashku... Sepse këta, që kam bërë këta? E thot një gazetari madhë italiani, cili jetoj qështën e vrasët Giovanni Falcones dhe të parle Bërsërinës, thot që politika, që bën? Janë 5 kandidat për prokurorët përgjithësim të zemë për shumë? Politika e inkriminuar. Heq, në rrath parë, cili është më i mirë i drejtë dunjës. Eliminojmë. Cili është i dyti më i mirë, po themi Endri Meksi. Largojmë. Cili është treti? Gërçaçani, po marr njerëz në televizionin tuaj. Nëse Endri Meksi është shumë i mirë, po hajde. Unë ne s'ka asnjë. Unë voj batut se çesh dhe Meksi kur ndjen. Pra cili është i treti më i mirë? Gërçaçani, largojmë Gërçaçanin. Cili është i katërt më i mirë? Ylli Rakipi, largojmë. Cili është cili mbeti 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 po çefi Ylli Rakipi jam për çefin. Cili mbeti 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 më i keq. Këtë zgjedhin pra. Politika ka emëruar thot ai gjithmonë kandidatin më të keq. Ka eliminuar atë njerëz që zgjedhin keqin. Në Shqipëri tani kështu ka qenë, vazhdimisht. Që nga momenti i prokurorit parë të përgjithshëm Aluz Dragoshit deri te prokurori i fundit i përgjithshëm Adriatik Lalla. Për herë të parë struktura e posaçme nuk është zgjedhur nga politika. Është hera e parë. Ju e dini që zonja Jurikim hyr në
çall kur zgjidhje. U deshte një zgjidhje ekstra. Edhe kjo eksakt, ama kjo gjë është ekstra kushtetuese. Kjo gjë ka shkaktuar konvulsione dhe spazma të thella tek sistemi politik shqiptar. Okej. Atëherë mund të themi fitim që me këto konvulsione të shkaktuara pa dëshirën e politikës edhe faktorëve dhe aktorëve politik të sotëm. Reaksioni që po prodhon drejtësia mund të prodhojë një, si më thonë, një gjenerim të ri politik dhe social në Shqipëri apo është shpresojmë po shumë vështirë. Shpresa është një gjë tjetër, se shpresa është një gjë shumë e largë, është shumë e vështirë, është shumë e vështirë, mos thuaj pse. Një mekanizëm politik gigant kaq i madh sa ky sistemi ton politik para dy partive të mëdha, ai Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste të Komunistit Rama, i cili ka 30 vite, se shikosh, më fal që s'm lejon të bëj një dividend vogël. Je ke gjithë hapësirën e mundshme. Ndryshe nga gjithë vendet e tjera të Evropës Lindore, është i vetmi vend ku ka dy parti shumë blla gatë me 30-40% dy partitë mëdha. Pra s'tem dy parti vetëm ne kemi. Nuk ka s'tem kaq të madh me parti kaq të madh as Polonia, as Hungaria, as Maqedonia madje, as Bullgaria, as kush. A mund ta bëjmë pak këtë debat? Po, patjetër. Ma lejon? Se do miki dhe nuk dua të kem. Po, shumë mirë. Unë mendoj që në shoqëri si jona, dhe në një mendësi politike si kjo jona, dua ta them këtu, po, që kemi kryetar partisht të vogla që nuk kanë bërë më zgjedhje që kur janë vënë në kryetar. Po, patjetër, e vërtetë. Dhe këto kryetar që janë kryetar parti, se po, vetëm veten kanë aty dhe tha njerëz që nuk e di vula po, dhe vetja. Po. Duan të jenë gjithkohës dhe kryesisht ja kanë arritur që të jenë në parlament në një mënyrë ose një tjetër për të përfituar diçka, një pjesës të një torte shumë të madhe politike që gëzojnë peshkaqenet e mëdhej, por dhe këta janë, unë mendoj që këta janë parazit dhe ne nuk kemi nevojë për këta. Dhe arena politike ndodhet edhe më keq nga këta sepse justifikohet sikur mozaiku është më i gjerë se sa dy palë. Ktu ke drejt, po unë po them gjë tjetër, çfarë po them? Po them që ne jemi vetëm vend Europë Lindore, që kemi dy parti nga 40% secila dhe kur fiton zgjedhjet njëra prej palëve, kryeministri shumë i fuqishëm. E para. Në gjithë Evropën partitë që qeverisin janë 20%, 20% dhe kanë marrëna parti me 13, 15, 12%. Kanë nevojën e edhe qeveria e koalicioneve që qëndrojnë prapë. Qeveria është më e brisë. Kryeministri nuk mund të bëhet aq kollektiv. E bën më të përgjithshme qeverin, pra, se po rrezikon që të ikë nga halli për ikën. Është më e përgjithshme. E para, e dyta, ne kemi gjithashtu dy parti të cilat kanë thjesht po ata lidera që nga 92-shi. Edhe kryeministri Rama ka ardhur në partizanizm 2005, gati 20 vjet kryetari i PS-s, kryetari i bashkisë dhe kryeministër 26 vjet në politikë. Pra, nuk shiko tani ç'a ndodh. Në Hungarinë, Poloninë, Maqedoninë, Bullgarinë, Rumaninë, liderët e parë Petre Roman apo Joni Liesu apo Zhelu Zhelev apo Lev Valesa apo Franjo Tuđman kanë kryer ciklin kanë. Jo ata, kanë ikur edhe 5 vjet pas tyre. Po, po, po. Kurse edhe ç'a ndodh tani, ne kemi dy partitë mëdha. Po një lider, atëherë këto kanë prodhuar trupa si një iceberg poshtë në biznes, në media, në bashkëpunim me kriminalin organizuar kudo të pashkullsh. Një lloj oktapodi. Edhe eksakt, edhe kanë marrë në kontroll sistemin politik shqiptar. Në këto kushte Spaku ka një vështirësi gigante me këta. Sepse gati çdo qelim. Domethën, po më thuaj që nëse Spaku arrin sukses është një gjë jashtëzakonshme histori botërore. Shqipëria është një rast sui generis. Po, pra, po. E di pse edhe për gjë tjetër. Okay. Në gjithë Evropën Lindore, vetëm Shqipëria dhe Rumania kanë qenë vende tipike staliniste. Edhe në gjithë Evropën Lindore, Shqipëria është vetëm vend që nuk ka bërë ligj për dekomunizimin. Rumania e bëri më shumë sfort në vitin 2005 kur erdhi në detyrë presidenti Traian Basescu, para më e fundit në lindje. Ne s'kemi bërë ende. Pra çfarë thotë kjo gjë? Që trashëgiminja e vjetër puniste, le ta themi këtë gjë, mori në kontroll tranzicionin. Ishte shumë edhe nuk e kanë lëshuar. Eksakt, eksakt. E kupton? Edhe kjo trashëgimi puniste e vjetër në dy partitë mëdha, ka zaptuar qelizat e ekonomisë vendit, tjetër sociale, media me radhë dhe ka prodhuar ka ndërtuar mure që të futet. Eksakt, dhe ka akumuluar pasurit madhe. Okay. Edhe kur del një strukturë prokurorike do ta verifikoj të gjë, kjo do reagoj apo jo? Edhe ka pushtet madhe për të reaguar. Prandaj ne shkojmë të lloj luftat madhe ndaj kësaj prokurorie. Shiko, ne bim dakord që kjo, sado që ti jetë defektuoze, është prokuroria më e mirë 33 viteve apo jo? Absolutisht. Kjo është krahasuar paktën duke tentuar që të bëj diçka. Së paktën. Sepse e para nuk është zgjedhur nga politika, është e vetmja, dhe e dyta ne dimë që është më mirë se ajo e Lush Dragoshit, e Dhorës Sollakut, Erben Rakipit, e Adretik Lallës, më radhë, jo sa ata kanë qenë burra të kjeta, më nuk qenë burra shumë mirë, por ata kanë qenë zgjedhur nga politika. Marron këtu këtë diskutim. Çdo kapje edhe çdo lidhje e tërësort ose direkte me politikën. Kjo është kriza jonë reale. Tani, realisht kjo është kriza jonë reale. Unë mendoj që ne gjatë këtyre, sidomos 6 viteve të fundit, kemi prodhuar dhe kemi shkuar me shpejtësi drejt një dekadence social-politike. Do më thënë, duke patur parasysh që nuk krijuam dot edhe identitetet mirëfillta të ideologjive të së majtës dhe të së djathtës.
Se edhe majta që quhet si e majt, po s'ka, është. Thjesht ishte partia e punës. Eksakt, eksakt. Por që nuk e ndërtoi dot profilin e majt me politikat të majta, me koncepte filozofitë majta, shpesh herë përzihet në program me politikat e djatha, me premtime të djatha etj etj. E djatha aq më keq akoma, domethënë ne skruam kur një djath. Për mua, domethënë mund të jem gabim se ndoshta në filozofinë e zgjatës besoj që ti je një më mirë se sa unë se je marrë me studime të kësaj tipologjie. Por mos është më mirë që jemi në këtë dekadencë sepse dekadenca gjithmonë pastaj krijoi një kontraksion shumë madh dhe përshtjellimi natyrshëm do prodhonte do gjeneronte diçka të re apo është shumë pozitiviste kjo që them. Unë isha i ri student, mendoja që më mirë të shkoj keq i gjë sepse ndoshta nga e keqja dhe këtë reflektim edhe mund të bëda mirë. Nisësh atë nga nisë futbolli, ishte tifoz për shembull me Milan nëse më bani me Newt, mundej bani thoshë thosha, inshallah mund të keqë të reflektoj. Nuk është kështu. Kur gjërat bëhen keq, shkoj edhe më keq. Nuk arrit bën gjithmonë më keq. Kjo është fat, kjo është shumë, jo shumë fataliste kjo. Kështu është e vërteta. Vërtet, kështu që ne duhet të shpresojmë që di pse themi se fataliste. Unë bëra një truk, më fal, se e kam batut, bëra një truk se unë mendoj një si ty, edhe unë jam shumë pesimist. Problemi është që thash, mos do bëj një truk, avantazhi, do kuptoj diçka më shumë avantazhi, nga ty. Avantazhi dhe shpresa jonë që është kjo që faktor të jashtëm, jo politik, si presion ndërkombëtar dhe prokuroria spa, kjo nuk është faktor politik, të mund ta shkallmojnë të sistemin dhe mund ta dalin. Shikoj, unë dikur kur doli reforma ndërsi si ide, isha kundër, dhe pse isha kundër? Thosha, shikoj. Teorikisht, ai sa njohën dhe unë jam përpjekur ta njoh disi këtë gjë nga ato teorike, është e pamundur që sistemi gjyqësor, që konsiderohet si peshorja, të mund të rregullojë thesën që është parlamenti që ka buxhetin dhe qeveria që ka shpatën. Shpata, pra nuk rregullohet thesa dhe shpata me peshore. Edhe nuk rregullohet në fakt. Mirë po, sistemi gjyqësor shqiptar, prokuroria spa këto, nuk janë peshore. Ka që dobët. Janë një lloj thesë dhe shpatë sepse janë mbështetje amerikane. Edhe kjo është e vetë mënyrë, pra që në një mënyrë thesi dhe shpata e SBA-s që përkrajnë peshoren tonë, sistemin tonë të drejtësisë, mund të bëjnë të mundur që thesi dhe shpata e sistemi politik shqiptar dhe krimi organizuar shqiptar të mund të shkallmohen. Ka një shpresë reale dhe besoj që mund të ndodhë. Shiko, zakonisht aty ku hyn SBA-ja, nuk le sa themin këtu shqiptarë rrëra kadak, nuk pra ato nuk janë i vend që dështojnë. Se këtu dëgjoj shumë gjëra që dështojnë, këtu amerikanat janë në vend i vetëm shumë i fuqishëm nga vipamja ekonomike ushtarake, por janë një vend edhe shumë strategjik në kuptimin e mënyrës si i bëjnë gjërat. Po kam përshtypjen që edhe paratë nuk i hedhin kot. Nuk ka diskutim fare. Do të diskutojmë fare. Pra, pa e kthyer mbrapsht atë lek që kanë hedh, nuk e lënë. Kjo gjë në një mënyrë ose në një tjetër. Kjo gjë mund të zgjas, por nuk do shpëtojnë kur. Pra, unë fatura do jetë diktë gjë. Ai sa njohun sistemin politik amerikan, unë, si më thon, e kam lënë shkollën informale. Modestisht po. Modestisht, unë diktë gjë që në Shqipëri nuk do shpëtoj as i politikanë rëndësishëm pa verifikuar nga SPAKU. Okay. Është sigurt fare. Unë kam të bindje fakt, më thon drejt. Do jetë të ngadalshme. Ashtu. Do jetë një dhimbje dhe agoni e gjatë. Këta që po e pengojnë SPAKU-n dot. Këta që po e pengojnë SPAKU-n sot, që përpiqen ta pengojnë SPAKU-n sot, thjesht po shtojnë vuajtjet dhe dhimbjet e veta dhe kohën që do marr kjo dhimbje dhe kjo vujtje e tyre, po është sigurt që nuk do ja dalin dot. Pas nesh është Altin Dumani, unë nuk dua të ndalem fare ta komentoj atë sepse e di çfarë mendoj unë. Besoj që do marr një batutë shkurtër për këtë gjë se duhet kaloj tek një moment tjetër. Duke përqendruar gjithë projektorët e vëmendjes te Altin Dumani, ne po e vëm atë në një lloj presioni të panevojshëm, një publik, dy mund t'i shkaktojmë dëm atij duke i krijuar kultin e individit dhe një lloj delirizmi, pra e fusim pa dashjen e tij në një situatë delirante. Po po. Që ai nuk e ka ndier kurrë, sepse duke qenë një njeri i thjeshtë që ka bërë profesionin e tij, tani duke futur në gjithë të projeksionin herë të politikës, herë të medias, herë të bodyguardëve, se gjithto ne jemi njerëz në fund fare. Padyshim, padyshim. Përbëhemi shumë sakt. Nga mishi, shumë sakt. Gjaku, kockat, edhe ndjenjat, pasionet, edhe mendimet, kështu që nuk jemi imun ndaj delirancës. Kështu që un preferoj që ta nxjerr shpesh herë jashtë fokusit dhe nuk dua që të them as i po bën punë keqe. Edhe ai vet, për hir të vërtetës, nuk ka rol protagonizmi, del pak në media, flet pak. Un shpresoj që ai të krijojë një lloj. Jam dakord me juve që nuk është Dumani Chelsea i kësaj lloj përpjekje. Është një strukturë të ri, 20 prokuror, një strukturë tjetër me 50 apo 100, 200 sa ata pa dashur po ndërtojmë një koncept të gabuar prapë të nishit. Patjetër, kjo është forma e nishit. Gjithmonë kaq, sepse identifikojmë prokurorin me Duma. Ne me duart tona e ekspozojmë dashur në patjetër. Ai është njëri modest punë vetë përpiqet të bëjë diçka me njerëz të tjerë që ka atë mrena. Nuk është ai, janë shumë të tjerë atë mrena. Dhe unë mendoj që kjo ndodh. Ndoshta herë nga parashtyshmëria ose dritshkurtësia jon, herë nga pafësia për të kuptuar rëndësinë që ka media, media dhe ne dy mund të kemi një faj pa dashje, duke qenë se Dumani mund ta themi ne dy. Kurse disa të tjerë
e përdorin si tabelë qite me qëllim. Eksakt, eksakt. Domthonë, për këtë jam i qartë, jam dhe koshien, po unë do doja që ta bëja si publiku ka nevojë të kuptojë qëllim publik, shumë drejt. Për t'i dhënë publiku ka nevojë të kuptojë që prokuroria posaçme ka shumë prokurorë, dumani është thjesht një prej tyre, të tjerët janë si dumani në farë mënyre. Aty ka dhe shumë oficerë të BKS, ka dhe ekspertë të tjerë, ka dhe shumë amerikanë, bile po them një gjë që është publike, Fronazi, një profesor amerikan, me origjinë shqiptare, diasporë shqiptare, kishte bërë një ditë një shkrim të madh para ja 2 muajsh, thoshte që prokurorinë e posaçme dhe sistemin shqiptar të drejtësisë e asistojnë 40 ekspertë amerikanë që janë të hatashuar këtu, cilët janë këshillues dhe këshillonjës të përditshëm të prokurorëve dhe të anëtarëve të BKS nëpër çështjet e caktuara. Pra, është një struktura e madhe, është një investim i madh. Në farë mënyrë ka një lloj tutorimi. Kështu që nuk ka nevojë të themi dumani, dumani është një njerëz modest dhe ai në fakt mirë edhe vet ai në fakt nuk është se ka protagonizëm. Unë do doja shumë që ai mos humbiste ekuilibrin, kur them ai ata në fakt, sepse me që ai i përfaqëson dhe nuk do doja që të vazhdoj komente se pastaj do bia ndesh me atë që thash. Tani tre nga këta personazhe që ne kemi pas, përjashtuar Berishën që vjen për shkak moshës nga sistemi i kaluar, tre të tjerët janë një brez, të cilët kanë marrë pushtet në moshë shumë të re. Pra këta të tre i lidh ky element, shumë drejt, që janë besuar detyra të rëndësishme në moshë shumë të re. Ilir Meta, Edi Rama dhe Lulzim Basha. Shumë drejt. Tani unë do t'i heq këta, sepse kemi kaq shumë vite që merremi me këta, anëzojmë po këta dhe do nxjerr një fotografi me disa personazhe të rinj që vinë në politikë me qëllimin për t'u futur në politikë dhe regjia më ndihmon me këta të tre. Tani neve kemi nevojë që të ndryshojmë moshën, që të kemi një angazhim të ri apo kemi nevojë për ca njerëz që jo domosdoshmërisht fillojnë si profesion të parë politikën. Natyrisht, këta të tre kanë profesionet ndryshme, Adriatiku është avokat, të dytë janë pedagog, Arlindi është pedagog, edhe Endri gjithashtu. Por, nuk e di pse kam një lloj ndroje për të thënë që në politikë është shumë herët për të qenë i ri dhe në moshë, edhe pse këta kanë kaluar maturimin e moshës. Po, gjithsesi, angazhimi i tyre është prej 10 vitesh, pra kur kanë qenë shumë të ri, natyrisht do kesh një stad jetë. Po ne kemi krijuar një lloj, kam përshtypjen, standardi të pakuptueshëm që japim një herë peshë pushteti dhe këta kanë të tre pushtet absolut tek forcat politike që drejtojnë. Dhe të tre në fakt nuk kanë bërë zgjedhje. Që kur janë vendosur, pra vendësia e njëshit edhe ke këta të tre funksionon dashje pa dashje me koshiencë ose pa koshiencë. Shiva, do them dy gjëra. E para, unë isha shumë kritik, po më në rregull. Shikoj, çështja e moshën nuk është problem që ti jesh i ri do të thotë që je në rregull, mund të mos jesh i ri dhe bën gjëra të mira. Sigurisht që nëse ti ke një jetë, po themi, personale të dobët, edhe në moshën gjatë të mërshën politikë, nuk është se pretë në gjithë madhë publikë nga ty, nuk e nuk diskutohet. Po, unë them këtë gjë që këta të tre, pa dyshim që kanë në gjykimin tim, dhe më thënë, një rrugëtim shumë pranushën, shumë normal për të marrë në politikë. Okay. Që do të thotë, këta të tre vinë nga aktivizmi një fërmë. Edhe është një mënyrë shumë normale, tranzitore gjithashtu. Madje po them, po citoj një autor, tani Roger Scruton, i cili thotë që në politikë hyet në dy mënyra. Duhet hyet në dy mënyra. Rrugët për të hyrë në politikë janë të majtë vinë nga aktivizmi, të majtë vinë nga pra siç është Arlindi. Arlindi po edhe dy tjerë pak a shumë, po si mos Arlindi. Është më i majtë Arlindi dhe është më patjetër, edhe është më aktiv. I dukshëm në aksionin e tij. Me lëvizjen për universitetin që herët, pra. E ka dhe aksionin më të fortë. Kam edhe kam respekt për pjekjen e tij konsistente gati 10 vjeçare në këtë aspekt, është normale. Të djatë vitit vinë me konsulencë dhe ekspertizës. Qartë. Kjo është për shkakun rasti, mund të themi, i Adriatikut. Liberalët, le të themi. Ose Lul Basha, për shkak të pak parë, vinë nga ekspertiza. Okay. Ose Kopi ka qenë diçka që vinë nga ekspertiza. Okay. Është si rrugë. Pra, si Kopi ishte me katapultime, kështu më tjetër. Se në Shqipëri, edhe kur ndiqet rruga formalisht, ka mrapa, ka më gjëra të tjera. Desant. Eksakt. Okej. Ai që do të them unë është kjo që është admirueshme që këta po këmbgulin trin politik. Okej, pyetja është kjo, ai bëjnë ta dot ndryshimin? Unë do doja shumë ta bën ndryshimin. Deri tani të gjithë duam që deri tani dashur Denis nuk duhet të jem shpres pagët, po jo për fajt e tyre, jo për fajt e tyre, do ta shpjegoj pse jo për fajt e tyre. Unë nuk jam i bindur që nuk jam i bindur që ta mund ta bëj ndryshimin. Pse them jo për fajt të tyre? Qose më lejon. Shqipëria. Sepse është oktapodi pra, ose oktapodi. A mirë, e tha djua, se unë po them, pra. Po jo, e shpjegoj. Shqipëria është sistem i mbyllur, nuk është kollaj me, domethënë nuk është e lehtë. Këtë e thamë ne. Domethënë, por detyra këtyre dhe misioni këtyre është që ta unë njoh që të tre pak a shumë, dy prej tyre i kam koleg, dhe i kam thënë dikujt prej tyre që një prej arsyeve se dështojnë politikanët e rinj në Shqipëri është fakti që merren 6 muaj me një gjë, dështojnë zgjedhje dhe lënë punë. Jo. Dhe humbasin besimin e të tjerëve që kërkojnë, tentojnë. Kjo kërkon
Këmbgulit vazhdojnë. Shko, Alexis Tsipras i ka 30 vjet politik. Albin Kurti ka 15 vjet, kishte pra përpjekje të vazhdueshme, edhe me humbje patjetër, edhe fakt, me humbje. Kështu kështu. Albini është një nga tipologjitë identifikuese se si një politikan duhet ndërtoj karrierën dhe rrugtimin e vet politik. Po ashtu duhet, pra nga, se për shkak marrëm se në Shqipërinë kemi patur politikanë që hyn 6 muaj, po ndi marrë lezi marrë memra, Gjegj Bajxhiu, Ben Blushi, Gudion, të tjerë, hyn edhe dalin. Kështik Spahiu, ja nuk është shumë kjo. Se ti mos pritje në këtë sistem të hysh tani të fillosh herën e parë. Pa tjetër, pra në marrës 2%, në marrës 3%, në marrës 4%, në marrës 5%. Kjo është tregus pragmatizmi edhe një lloj cinizmi për të marrë me politikën për interes. Nuk bëhet kështu. E para, lidhje me këtë që këta nuk janë zgjedhur. U themi gjë që për mua është relativisht normale që nuk janë zgjedhur. Shikoj, në partitë re edhe partitë vogla nuk mund pretendohet ajo që pretendon partitë me 40%, 30%. Okej, kuptova. Pra, shikoj, për shkak të rastin në Francë ka politikan. Do ta mbyllim një sy për këtë apo. Franca ka politikan shumë mirë që quhet Jean-Luc Mélenchon. Është i tmajtës patjetër. Ai ka vite aty. Nuk është se kërkon njerëz sa pse um aty. Sa ai 10% merr. Ai është lideri i asaj gjëje dhe beso, domthon ka i farsencë në kloj partish, domthon se e di se është problemi këto janë dhe lëvizje që i dedikon shumë një njerëz. Po Igor Lind Qorri bie gjithë lëvizjen. E kuptoj. Në farë mënyrë. Është gjunaf që është kështu, s'duhet jetë kështu. Po kështu është apo jo? Patjetërisht. Ndoshta jemi dhe vendi i vogël, s'mund të prodhojmë dot shumë. Po kupton? Po ti gjen Shabani, ai grupimi atyre. Ata tjetër do lesa, ata jo këta ndryshe janë bashkë, kështu që e mirë rregull, dakor, po do të them që këto lëvizjet e vogla ose partitë e vogla e kanë shumë vështirë që thashë, po ti shohësh në partitë e vogla, okay. Kështu që lidhet që kanë 20-30 vite. Atëherë, që të bëjmë një konkluzion. Nëse oktapodët aktual, pra ose peshat e rënda, nuk do vendosin që t'i hapin dyert për të hyrë korrentet e reja politike. Ata nuk vendosin hapin dyert, po. Inshallah Spaku po pret ato tentakula oktapodit. Edhe mendoj Spaku do e bëj, po. Nuk kemi rrugë. Shoq, për fat keq kemi dështuar ne si shoqëri. Pra, nuk është faji i hyrën si shoqëri. Bër transformimet të nevojshme. Në 33 vite ne jemi në tranzicion, madje mund të themi që ka përpjekje që tranzicioni të kthehet pikën fillestare. Marrveshja, midis kurse drama, dhe ish kurse Berisha, që duket është e qartë që ka një marrveshje, është e tillë që të rrinë në këmbë sistemi 33 vjeçar. Fola me fitim Zeksi, nuk e di sa të qartë ishim, unë mendoj që ishim goxha konkret dhe të qartë, por nuk është se ne kemi në dorë zgjidhjet, ne kemi në dorë të ndriçojmë sado pak atë që shohim në këtë gjurmën tonë të ditës në raport me politikën. Kështu që ju pastaj bëni zgjedhjet tuaja sipas asaj që reflektoni në raport me mendimet tona. Faleminderit shumë fitim që ishe. Ishte kënaqësi, faleminderit juve. Besoj që mund të kem kënaqësinë të ftoj sërish sepse patjetër është kënaqësia ime. Shumë dinamike. Kënaqësia ime, faleminderit. Ju vazhdoni qëndroni me MCN se pas pak do të ndryshojmë totalisht atmosferën për të marrë me diçka tjetër që ka të bëjë po me jetën tonë, po me vendin tonë, me shtëpinë tonë, me rrugicën tonë. Është surprizë një personazh shumë interesant. Qëndroni me MCN.